Ismet Munishi është një prej dashamirëve më të mirë që kam. Kemi luajtur së bashku, kemi pasur në Llamkës. Tani jemi në pozicionet këtu ka qenë analist, tani është trener në Dugazin. Por Ismetin kush nuk e njeh, mendon që është diçka tjetër. Ismeti është shumë djalë i mirë. Ismeti është e zeza vetë e shpirtit ku të trekuj. Unë kum pas rastin me punu shumë me Ismetin, edhe be tham kështu troq. Ne euro me pas 80 cent jep ty 20 cent i nol për veti. Është shpirtin e bardh shumë e ka, pavarësisht që njerëzit e mendojnë ndryshe. Por unë shoh Ismetin kështu. Ismeti është super djalë edhe super njeri i mirë. A është baba? Është baba. Është baba. Faleminderit shumë. Kështu e njohim edhe ne, kemi mik.